Në ndëruar vëzër, sot dhe flasim për njeri të madh, dhe për arsye që është kurora e njerëzve, është mbreti, si kanë qujtë disa për djetarve, emirul mu'minin e fil hadith, është prisi i muslimanve në njohjen e hadithit për nga mberit sallallahu aleyhi sallem, dhe ai është imami i katër medhebeve Ahmed ibn Muhammed ibn Hanbel. Kë njeri vëzër ka posë shumë lera, se dhe ka thonë zotë i unë të barë kjo e tjara. I është përmbajtur rrugës për nga mberit sallallahu aleyhi sallem dhe ka fituar titullin kodra e ulemave, alemul, alem. Ka qenë mon si titull i veçant i imamave. Ma dhe që ka thonë Shejhu Lislam Mutejmije, kur thuhet imami sunnetit, men të njerëzve shkojnë të Ahmed ibn Hanbeli. Andaj do ta shihni vetë vëzër se Ahmed ibn Hanbel i kanë ngjashuar në shumicën e jetës së tij pejgamberit ton sallallahu alaihi wasallam. Vepër dhe ilm. Thot Imam Dhahabiu, Allah mëshiroj, huwa al-imam haqqan. Ahmed është imam hak. Sheikhul Islam sidqan, hoxha islamit me plot vërtetësi, domthon, nuk është muhabet, është imam. Nofka e ti, Ebu Abdillah. Sheikhul Islam dhe mija dhe djetarë të tjerë kanë thanë, dy njerëzi e kanë ndihmu islamën sikur që se kanë ndihmu kërkush. Ebu Bekër e Siddiq edhe Ahmed ibn Muhammed ibn Hanbel. Mësma pasin këta dy si sebeb që i ka qua Allahu Gjellë Gjellalu, njerëzit do të devionin, do të shmangëshin nga rruga e drejt. Adha jo është Ebu Bekër e Siddiqu kur janë shpalë shumë prej njerëzër në negatë, dhe Ahmed ibn Hanbeli në fitnën e Mu'tezilive, kur është shpall një fitnë dhe e kanë një prej halifeve të muslimanëve Me'munin e kanë manipulu dhe është bind për një fjalë që ka qenë shumë e shëmtuar, dhe ajo është se fjala e Allahut është fjalë krijuar. Ka ndodhur fitnë shumë e madhe. Historia nuk një fitnë si kjo fitnë. Historia nuk një fitnë. Ka shumë më së ardhshmi Islami saktë që kemi ne ajo sot. A di çfarë fitnë ka ndodhur? Me thonë që këtë Kur'an, që ka e lezojnë ala, Kur'anin Allah e ka kriju. E ka kriju. Nuk o fjallë e Zotit ajo. Nëse shkelët, nëse coptohet, sikur njëri që ka e kriju. A konë fitnë e madhe. Ka qëndru i më Mahmedi. Se nga fundi jetës dhe e kanë rej shumë Ahmed ibn Hanbel. 28 muj ka qenë mbranga. 28 muj. Mesejt e madhe. Kanë godit qatë shumë, sa që muëtësimi njënë në britinë që e ka rejë për i khulafave, ju ka dhimë muëtësimit. Edhe ju ka thonë atinëve që ka e kanë shtime rejë. Ka thonë, që këna mi thonë dhe Allah, që e në të rejë njërin? Që këna mi thonë Allah, u që e në të rejë njërin? Ato që ka imam dhe e biu, e përgadit të rejënin, për me ka dzu, së provën që i ka ndodhë imam Ahmedit. Thotë, sjellët imam Ahmedit, prej rrugës, domon, për Tarsus, sjellët Bagdad. E fusin burgin kryesor. Dhe thot Imam Ahmedi mlan aty i prangosur. Thot kisha vështirësi me mor abdes. Me zi se mirë që abdes me pranga. Pse ka nu pranga dhe zër? Një aranu që të lodhë shpirti ti e të thoje atë qka duhe, e të thoje atë qka ata e kërkonin prej tina. Atare kërkoj motosimi që të vendoset një loj akti i diskutimit. Në mezhlis të vendoset edhe të mohët më abet qka ka Ahmedi që së pranon. Edhe tha më në men motësimi s'ka qenë alim, ka qenë komandan, o mor me stërvitje dhe do mohën ka luftu rrugë të Allahut të bareke u e të ale. Atëherë vjen rojtari i thënë dhe Ahmedit po të thirin me bo bisedime. Edhe ky rojtari i burgu i thot, o Ahmet, o Ahmet, pse i të lodh vetën? Sa njeri ka nënshkrujt? Sa alimi ka nënshkrujt? Nënshkruj edhe ti. Shkruj edhe ti. Qape ma maltreton vetë vetën? Athare disa prejtiri atë i thot, në burga ti. O i madhë, mund së nënshkrujt. Në në dunet në burg për kote kote ti, të nëjtë për hirtë Allahu të bare kjo e tale. Në në dunet për këna i për haram, ka dhënë tiki një për Allahun të bare kjo e tala. Gëse kur ka nejtë burg me talë dhe zërë, e kam po kusho kë njeri. E kam po që far imami, jo. A dhe plot për djetarëve që ka thanë, me nejtë me imam Ahmedin, të shtoj ke imani, veç me e pa, rahmetullahi alej. A dhe ju kujtoj ligjëratën e para, e përmendëm.
popat vëzër, priftat kanë orë me pa. Ka thonë me kena lutë Zotin me na mundësu me pa ima Muhammedin. E kështu me radhë. Ndë ka që njëri vëzër shumë i qmuar, shumë i madhë. Deri sa djetarët janë bajtuar për ima mlëkun e tina. Atëherë vendosën, do më thonë, të khalifja e bin pranga. E bin pranga, thot ima Muhammedin, u mundojshë, do më thonë, s'ka i shmërish të liroj pak pranga, nëse u tutë që edhe pëmbin teshat, se nuk e, domthonë e kanë përdhos, e kanë nënçmuar. Janë mundu çdo sa në komunët me shkel psikologjinë e tina, psikikën e tina, ja kanë bërë. Do të mundojsha mi majt prangat, t'lirona pak edhe mos të mbin rroba. Para më vjen çfarë gjendje. Thotë shkova aty. Dhe thotë uranova prej prangave. Edhe pi thëm assalamu alejk ayuhel emir. Salamu alejk, në mëmë oti emir. Aleikum selam. Atëherë i thot Motasimi, Afroj. Atëherë nisin tani debatet. Motasimi i ka mbledh këta ato të zilit aty. Edhe Ahmedi asnjonin se këshirë bjatën. Dhe që asnjonin se këshirë. Edhe i thot Motasimi, me bo muhabet me këto. Ki i thot, ja emir al mu'minin, këto nuk janë ulema, këto nuk transmitojnë hadith, këto nuk janë klit me ulema. Mi pas njoftë në pi ulemave, kësha bo muhabet. A i thot, po këto janë tena ulema. Ti një për ulema, po unë i një për ulema. A të nërthot, qështë dushti, tama. Unë i këshirë me njështë këshirë me, dhe mon, nërvozës, jo të përqysh mëris. Atëherë, bojnë muhabet. Thot, ima Mahmedi, fillova unë i pari. Dhe i thash, in edhin e li emirul minin. Nëse me jep izën mu i pari, prisi besimtarëve. A ka mundësi me fol? I thot Motasimi, fol. Thot, o nipi i Abdullah ibn Abbasit, familjes pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ila ma dea Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Am kalzon, në çka ka thirë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? I thot Motasimi, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, jam dërguar për shahadetin la ilaha illallah dhe Muhamedi është i dërguari i Allahut. Ila shahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Atar i thot Imam Muhamedi, wa ana ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Fa inni ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Po të dhonë dëshmoj se la ilaha illallah dhe Muhammedi është i dërguari i Allahut. Atar i thot inna jaddaka ibn Abbas. Shikoj vëzë, Imam Muhadir ka shkuar ka zgjedh një hadith të cilin e transmeton babgjyshi këtina. Babgjyshi këtina ka thonë babgjyshi jot Ibn Abbas. Shikoj inna jaddak babgjyshi jot Amir al-Mu'minin. Inna jaddaka Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu qala لما قدم وفد عبد القيس على النبي صلى الله عليه وسلم أمرهم بالإيمان بالله فقال صلى الله عليه وسلم أتدرون ما الإيمان بالله؟ قالوا الله ورسوله أعلم. قال شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وأن تعطوا الخمس من المغنم وأنا يا أمير المؤمنين أقر بذلك كله ففيما أنا هنا. عبد الله بن عباس ka transmetuar një hadith nga pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam kur ka ardh karavani delegacioni i Abdul Qais fisit Abdul Qais kanë ardhur te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i kanë thënë ja rasulullah kena ardhur me mësua fenë zotit te bareke ve taala. Atëra pejgamberi alaihi salatu wasalam i ka thënë e të drune me l'iman, e dini ju qka është imani? Kalu, Allahu Rasuluhu a'lem, Allah dhe pengamen sa mi din, ma mirë. Atër ka thonë sallallahu aleyhi sallem, imani dhe me thonë, shahadeti la ilahi lallah, dhe se Muhamedi është i dërguari Allah, me falë namazin, me dhonë zeqatin, dhe me e dhonë, ha, një të pesën e ganimetit, plaqë kësë, së luftës.
Atëherë i ka thonë Ibn Muhammedi, ka thonë këtë çka e thanë hadith e cënë e ka transmituj Abdullah ibn Abbas i babgjyshi jëtë, fe ene u kërru bi kulli hadha, unë këtë qëta e pranoj, fe fi ma ene ha huna, u kërru bi dhali ka kulli, fe fi ma ene huna. Ka thonë, o e mirë, pse jam unë këtu? Atërë më të simi, ju thotë të nëve, folni be, se kjo s'ka di që ka shka pëndodhë, folni be, pse është këtu? Ka thonë, këtë ju shë, unë hadithin që ka të rëzbëton babgjyshi jëtë, ka pengamiri sem, unë këtë e pranoj, pse unë jam këtu? Muhtesimi nërën dhe i thot, pasha Allah, mësë me pas lanë vasijet, vlavijem, që me të majtë unë e tije, dhe mu përgjist, ti ndaj kësaj shka e kërkojnë këta, pasha Allah në kisha shluë. Ka pa muhtesimi, qka hinu në fërk me ima Mahmedi? Atëherë, i ka thonë, me të thonë të dhirun, kellimu, nadhiru, nadhiru, kellimu, zdi qka ti thoi ima Mahmedi? Këtë drejtojtë kënë, folni be, folni, a thyrët njerim, folni shtash, folni shka duhet mi thonë. Atëherë, thot, ima Mahmedi, subhanallah, Allahu Akbar, thot, kur e thash ta, muhtesimi me ndova që mos polirohet pak puna. Mo mas i tha ki që, unë e shëm të di qka anë puna këto, mo ma kanë lanë transmitim me të majt, vasijet, edhe unë e po të majt, thot, me ndova që polirohet puna. Atëherë, fillu unë ta një biseda. I tha, njëri prej tëre Ahmed ibnu Ebi Duat, ki ka qenë mëj ashpri ndaj tëre. Ahmed ibn Ebi Duat, Mu'tazili, Gjehmi, Kristal, i ka thonë, ma të kulu fil Kur'an, ma të kulu fil Kur'an i ebn Hanbel, kalamullah. Hela nëdharta ila Bni Abi Duat, ja Ahmed, i ka thonë, qka thuti për Kur'anin? Shikoni gjevabin. I ka thonë i Muhammedi, ma të kulu ente fi ilmi Allah, a dhe të kulu fi ilmi Allah, ja Bni Abi Duat, a hua makhlukun am gajru makhluk? Al Kur'anu min ilmi Allah, qka thuti për dijen e Allahut? Ha? Feseket. Dhe u hështë. Hështë. I ka thonë i Muhammedi, ilmi Allahut edhe Kur'ani, a janë një? Janë një. Kur'ani Allahu që e ka zbrit, e ka zbrit për ilmin e vetë po. Ka dhe nëse Kur'ani e i kryuar, a nuk i bje që ilmi Allahut është i kryuar? Ka thotë, qka i bje kjo? Ka dhe nëse aje ka kryu ilmin para se me kryu o konë gjahil, a mundët më konë zoti gjahil një ditë për ditëve? Fese këtu edhe heshtë në krejt. A ishtë ashtë po pritë, s'po di që jam i thonë. E të të nadhiru, falni tash, a keni pru njerin, më pranga pëtëni me vra, falni, nadhiru. Atër, shpejt, vrapon njani për tërëve, dhe i thot. Ja, Ahmed, e lë Kur'anu shej? A nuk është Kur'ani diqka? Thot i Muhammedi, po. Nuk, a Kur'ani diqka, a është një gjë? Ka thonë po. Ka thonë Allahu Gjellewa, thot në Kur'an, Allahu khaliku kulli shejin, Allahu e ka kriju gjdo sen. E lem jekun e lë Kur'anu shejen. Atër dhe Kur'ani o diqka, Allah e ka kriju gjithë shka, dhe më Kur'ani është e krijuar. Ka thonë, akhta të ejuha rëgjull, se tu dit me botë e fësir, o ti njeri. Qiko, atë nuk i thotë asalim, asë kur qo. O ti njeri. Nuk i ka njohë problema atë njerës. A dhe vëzër duhet besimtari në momente me presione, me tendenca, me qështam të qekhu lisamën të imije, kër i kanë thonë, a bë. Që ka thonë, cë. Kush jetë ti me mbru muë mes ajës dhe bëjës? A dhe duhet me dalë besimtari prej e njëta, jesh kutinjës. Ka thonë Allahu Gjellë Gjellalu, u thotë në Kur'an, gjdo sen në e kemi kryuar, Kur'ani e sen e ka kryu. Ka thonë, gabim e kije. Gabim e kije. Ka thonë, pse? Ka thonë, nuk e lezon fjallin Allahu të barë, kjo e tala, kur Allahu Gjellë e ka zbit azapin bi popujt e kaluar, ha, tu dem miru kulle shejin bi emri rabbiha. Allahu Gjellë kur ka zbit dënime, ndëshkime bi popujt, që ka thonë? Ka thonë, dënimi Allahu të demiru kulle shej. Dënimi Allahu të ka zhduk zhdo sen. Ka thonë, e ka zhduk kodrat, e ka zhduk detrat, e ka zhduk tokën, jo. Ka thonë, a pas ka përjashtim? Pas ka. Nuk është Kur'ani i krijuar. Atër i ka thonë, njoni për tëre, ka thonë, thotë Allahu Gjellë Gjellalu hun Kur'an, ma jetihim min dhikrim me Rabbihim muhdethim.
ما تقول يا ابن حنبل في قوله تعالى ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث، أفيكون محدثا إن لم يكن مخلوقا؟ أخطأت أيها الرجل، إنما قوله تعالى ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون، إنما هو ما يحدث الله عند المؤمنين من العلم ما لم يسمعوه، ولم يأتهم به كتاب قبله ولا جاءهم به رسول. Këthën Allahu Gjellë Valë në Kur'an surë al-Enbiya, Allahu Gjellë Gjellë thot, nuk ju vjen qafirave ndo një përmendje, përkujtim prej Zotit të tëre, prej përkujtimeve të reja. Është për Kur'an. Këthën, a nuk këthën Allahu muhdeth, i ri, e qka është e re, është e kryuar? Këthën Ibn Muhammedit, a këta të e juher rëgjull, gabim e ki jo të njëri, gabim e ki, nuk është ashtu. Këthën, që shqipje? Ka thënë Allahu Gjellë Gjellalu e ka thënë muhdeth për neve, jo për ata. Allahu Gjellë, kure ka zbit të na, për neve është e re kjo, se kena ditë para kësaj kohë. Përse për Allahu në të bare kjo të ala u konë, e njohën. Kure Allahu Gjellë e zbrit një fjalë, për ti, është e re, ajo. është e re, dërsa për Zotin nuk konë e re. Allahu të bare kjo të ala me ilmin e ti e dinë din që sen. Kure në ka zbrit neve, andhe ka thënë, lexoj e krejt kompleta jetin, ma je, tihim, tere kur ju ven. Shikoj vëllazër, andaj djali vet ka thon baba jam mpranga plot ajo salla e mbushur me kundërshtar dhe nuk janë kanë klet vëllazër. Shikoj kanë një Kur'anin, kanë ditë me xhu Kur'an. Me ajete janë mundu me shti. Kanë ditë format logjikës, manovra e kështu me radh. Thot dhe baba jam nuk bante asnjë gabim gramatikor. Unë impresion mpranga në debat i shtipur, khalifi aty, shpatat, dy njerëz i kanë ditë këtu, që elbet diçka. Thot dhe baba jam nuk bante asnjë gabim gramatikor. Azin Alim i madh. Azin Muhammed Alim, Alim i madh. Atëri ka thon gabim e kije. E reja është për njerëzit, te Allahu xhelel xhelalu nuk është e re. Atëra njëri prej tyre i thot, a nuk transmetohet një hadith se pejgamberi s.a.s.e. ka thon inna Allah khalaqa dhikr, Allah ka kriju dhikrin. Dhikrin që ka të jasë dhe janë subhanallah. Ka të në hadha khata. Nuk ka ardhë hadithi që shto. Që ka të kur njeri e njef edhe hadithin, edhe Kur'anin, edhe gjunë arabe, edhe komentet, ku me zonë. Edhe sa ka nevoj njëzë dhe për imama. Ka të në khata, transmitimin nuk është këtu. Ka të në qysh është. Ka të në inna Allahe ketebe dhikr. Një fjallim, Allah e ka shkrujt dhikrin. Allah i shumë vej, pra, po. Kur na thojna subhanallah, a ta ka shkrujt Allah u rizk se ta, ta ka shkrujt. Ka thonë, nuk ka thonë, khalaka. E vjen njërë i thotë, lemani muhe, unë e zotash. Ka thonë një hadith që ka arë nga Abdullah ibn Mes'udi. Shko dhe zërë, sa shkush ka mujt ati, që ka ju ka kujtu të zonje një njerive, që a i vetë. Me gjithë të Allahu Gjellë Gjellë ja ka forcu kamp, i ka shlu sabër, dhe ja ka rujtë Allahu të bare kjo e tala, mendje. Ja ka rujtë Allahu të bare kjo e tala, mendje. Njërë i ka thonë, lemani muhe. Ka thonë, që ka du për hadithin ibn Mes'udi që transmitohet, se ka thonë, ما خلق الله من جنة ولا نار ولا سماء ولا أرض أعظم من آية الكرسي. وما تقول في حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم حين قال ما خلق الله عز وجل من جنة ولا نار ولا سماء ولا أرض أعظم من آية الكرسي؟ أفيكون هاهنا خطأ أيضا؟ أولا هذا ليس بحديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، إنه قول لعبد الله بن مسعود رضي الله عنه. ثانيا اقرأ الأثر جيدا، فقد وقع الخلق على الجنة والنار والسماء والأرض ولم يقع على القرآن، أليس كذلك؟ كي حديث كثر فضل بن مسعود الله نكا كريو أز جنات أز زيار أز تيل e as tokë më të madhe se sa ajeti kursi. Ka thonë, a peshe sa Allahu e ka përmenë, kanë gjenetin, gjenemin, qielin, tokën, e janë të kriju me këtë to, edhe në fund e ka përmenë ajeti kursi. Ajeti kursi, a kur anë po, a është i krijuar? Ka thonë, ahta të e ju hërëgjull, gabe me kije. Ka thonë, Abdullah ibn Mes'udi kër i ka përmenë këtë këto, e ka përmenë, Allahu nuk e ka kriju e, gjenetin, gjenemin, qilin dhe tokën. Pasaj ka thonë, a, dhame, më të madhe se sa ajeti kursi.
nuk ka thonë khalaka ajet e l-kursi. Ska thonë e ka kryu ajet e l-kursi, po ka thonë ketë që to, si janë më të moja se sa, fjallë Allah u gjelua ajet e l-kursi. Atëri ka thonë këtë tjerëve, a është qështu? Ka thonë qështu. Atëre, amon, shifët Ibn Ebi Duadi, nervos shumë, dhe nuk din qka me folë mo. Atëri thotë, ja e mirë al-mu'minin, innehu dhalum mudhillun, mubtedia. Wallahi ya maulai innehu sahibu bid'atin dhalla. E kipo kër njeri plas, që ka thonë sallallahu aleyhi sallem, katër cilësia të munafikut, kur të folë e rrejnë, kur të jepët besë nuk e... Kur t'i jepë amanet nuk e ma, kur t'a jepë aj besëm nuk e qonë ven, dhe kur t'ket khasmëri prishët. Shikon e prishën tani. Adri thot, Ibn Ebi Duadi, o prisi besintare, kjo është i devijum, i devijon tjertë, dhe është bidat gji. Adri thot, tasimi, mos më falni mua, falni këtina. Së më për mundin i njeri, mos më dhujti mu bidat gji i devijum, unë së marrë dhe ashtu. Ti binde ketë. Apo dhu që ti, ju kite keni mirë, thot, kellimu, nadhiru, folni ju me këta. Atëherë, thot, më folë të njani, thot i Muhamedi, më folë të njani, më folë të tjetëri. I demantojsha njanit, i demantojsha tjetëri. Vesh i dojsha, ka dalë, meren, që po do ti? I demantojsha. Ekshë të më radhë, atëherë, tha, më tha, më të simi, uaj hake ja Ahmet, mirë për ty Ahmet, në lodhe, më lodhe mu, që më bela ku më rahe. Atari ka thonë, ja e mirë al-mu'mini. Ka thonë, o e mirë, mu më kini pru ju këtu të lithë, unë të lodha tije. Ka thonë, a tu një shëjë e min kitabillah, o min sunet i Resulillahi sallallahu aleyhi sallam, hatta e kulebe. Ja e mirë al-mu'mini, a tu një shëjë e min kitabillahi, o sunet i Resulihi sallallahu aleyhi sallam, hatta e kulebe. Ka thonë, që kam faj une, ju më kini pru më pranga, ti pëmë dhunë, unë të lodha, wejhak, që shka mundësi. Ka thonë, bemani një ajet, pi Kur'anit. Bemani adit për për nga mërë i së sellem, unë e mini herë thamë. Atërët u qëtësue, më të simi, atërët tha, këtërën burkë. Shkone, qënë në burkë. Prapë, dhe mënë, thotë, Ahmeti, shkova në burkë. Nejta, dhe mënë, i mbyllur, u mundojsha me falë namazin me vështisin, nga se kisha pranga, atërët prapë nesër, më thërën. Prapë nesër më thërën, edhe për thotë më të simi, mbledhoni, falle. Tani vëzër këtu ka shumë detale, koha nuk në premton nga se duhet me i kalu shumë gjëra. Thash, historie i Muhamedit shumë e madhe, neve të mundomi me kalzu e domonat qendrën e kësaj mesele. Thotë nesër e këshin shtrëngu edhe më shumë, dy veta Milan me shpata mbi, me mbajt muhe, thotë isha ranue shumë prej prangave, parëm dhe dhezëm, vazhdimish me pranga, habuk me pranga, falu me pranga, vështisi e madhe. A di shfar pranga, vëzë? Pranga të rana, rrëthën për qarë, me zingjirat litha. Ska mujtë mund, a do është komplet me gjithë hekër. A do i të djali vetë, Abdullah, ko gjatë që ka darë, që ka largu shenja babës tonë pri prangave që i kanë me. Mësë flasmi pitë rejmës e konë të ndruje, rahimahullah. Andaj, thotë, më prunë në nesër, e këshin shtërëngu ma shumë, thotë dhe, bise dëshmi, thotë do njëherë, u angrit qazanin. Dhe thot kur e pa më të simi, se s'po mund me fitua ato kuptimin, s'kan kur gja ato. Ketë janë të devijua, ketë janë diçka që i kanë shpik dhe i kanë fabriku me kokat e tyre. Nuk kanë diçka për librit Allahut Te bareke vëtjala. Atër thot mu afru më të simi, afër meje, dhe më tha, o Ahmet, letëso ma muhe. Thash, qish më të të lesue? Thuje një gjysë fjale, sa të thojnë këto në regullësht të shloj. Atëherë i thash, bëjmë diçka për librit të Allahut dhe sunetit për nga mberi së sëllë. Atëherë prap i thot, qënë në burkë. E qënë në burkë, prap vjen tretën herë, thot Imam Muhamedi, tretën herë kur erdhëm, realisht Mu'tasimi u konë në lojë komandant, s'ka diçka me bëhë me imamin, s'ka diçka me bëhë me këta tjetë të devijuar. Atëherë tretën ditë, prap fillua me bisedue dhe u nërvozue shumë Mu'tasimi dhe më tha, pjema një fjalë që ka pelipin këta të të liroj, po du me të lirue. I Muhamedi ka thonë, e Amira Mu'minin, s'kam, që ka me të thonë, bjerënëm një Kur'an, bjerënëm një sunetit për nga mesam, une e thamë. E Amira Mu'minin,
هاتوا لي شيئا من كتاب الله أو سنة رسوله صلى الله عليه وسلم حتى أقول به. أمون من بارا من الله زر ديكوش من باسكان والكتينة كي ينسيستان بيماني قرآن ديكوش يكيستان بثوه بني فيال ثوه لديشكا مي بويا قلن بيمي أترى برابي أفروت متصيمي هذا يثوت إمام فوندي ثوه نفيال ثوت بيما نهايت ثوه نفيال أدر يوردنا تو جلادات جلاد مونا إشكا قدت ومكمجي أدر تو نجرنا ببليك لذنا ندروت ماض هكيا نكميشن سي نروزوت شوم تاني مون كي نسيكلت بكتنوه سيكلت بأحميدة شو سنفه سنفه أمون أدر انجيرين بذزر në një drut madh të qësin e kanë regulluë, e kanë shtrëngu fort, ja hekin, thot Imam Ahmedi, me ndoha se pëmdejshin kejt në vike mare, mos pëmdejshin kejt në mon, me mrejsa, katë munën ata, thot ma hekëm vetëm këmishën, ma hekëm vetëm këmishën, dhe Imam Ahmedi tham, i kujtohet, e ka rujt një qimit për nga mberi, nga mjekra e tina, dhe me këta ka thonë djetarët, se Imam Ahmedi ka kërku bereqetin, nga qime e pingamberi së sëllëm, në emër të Allahu të bareke, vëtala. Atër afrod më të simi, dhëtë, qëkaj të prek? Dhëtë, kjo është qime e pingamberi së sëllëm, jamër dhe ta. Regull, atër i thotë gjellatit, shud dhe jedek e kata Allahu jedek. I thotë pari, godite të theft Allahu dorë, godite fort. E godit fort. Thotë Imam Ahmedi, më kanë godit, thotë dhe dulëm dilë. Dhe të isha agjërushëm. Dhe të dhe muhtësimi ishte agjërushëm. A maketa të rrethi të ishin muhtësimit, vraje se i agjërushëm, ato të lodhë dhe ma shumë. Parëm në dhe zë, Ahmedi, i vdesht, i deshur, tuke e raf, ashtë agjërushëm, edhe muhtësimi ishte agjërushëm. Dhe të dillik flak shkojmë të. Dhe të ato i thëshin muhtësimit, o emirë minin, vraje ma, kjo është, dhe mon, idiot, kjo është sefi, kjo mupteti. Deri sa njoni tha pitune, në qafteme gjakun e Ahmedit, kjo mushrik. Zdyshi që kam i thonë unë qafira, vraje. Ata i thojke, o Ahmed, më të sim, thuje bë një fjal. A i thonë të jali venosur, zgjoj, a atu një që i emi kitabilla hatta e kulebi, thumën i një ajet, unë e tha. Ato e dishin se në Kur'an nuk ka di qka ja ndimon atin e atër atë me meselën. Atëre thot, i thonë të gjalladit, mëshoje, Allahu ta thef dorën, no, godite fort. Deri sa thot transmetusi, edhe prej nervozës e ka morë vetë muhtësimi të erre. A dhe në biografinë e muhtësimi, dhe zër, prej plot veprave të mire që i ka bo muhtësimi, ka thonë djetar, e ka nëzim jetën e vetë, që me dorën e vetë e ka rejë më Muhammedin. O pi vebrave shumë, ai ka po, shumë vebra të mira vëllazër. Ky njeri, që ka të rre Imam Muhamedi. Kan thonë, e ka nxi veprën e vet se i kam shumë me dorën e vet njerit më të mirë Imam Muhamedi. Atëra thot u alivanos, u shtri për tokë Imam Muhamedi, dikon mbi 30 apo 40 godit me vëllazër. A çfarë godit me vëllazër? A çfarë godit me? Me zinxhir të hekurit, nga lloji më i egër. E kanë godit Imam Muhamedi në shpinë drejt në likur. Deri sa kanë thanë, i është pa koci me goditës, thëmdoja. Thot dhe u alivenosa, nuk disha kur gja. Thot deri sa e pash vetën të liruar për i prangave, e kanë këthi prapë burg. Kër e kanë këthi më burg, a i rojtari që i ka thanë, a e di që kanë do? Ka thanë jo. Ka thanë të kanë rej. Deri sa i alivenos. Thot dhe i thëshë ato fjallë që ka i thëshë ti seherë. Thot dhe të kena shtri për toke. Thot dhe kure pam që mo, si të thonë kur gjo, kejsh kena kont, kena kapërcije, në kont, kena shkel. Thot s'kum një kur gjo. E kanë shtri për toke, pinatit, si të cëlik, e ka shkel, edhe kanë shkue. Atëherë, frigonë se mos po vdes prej plagëve, mbledhën shumë njerëz në Bagdad, mbledhën shumë njerëz, duke e priti më Muhamedin, edhe del një informat në për shtetë, se nëse vdes Imam Ahmedi, kanë muqu ketë Bagdadi me luftu motësimin. Atar ki piksoj, dhe mon, loj, grushteti dhe puqi, i frigohet shumë, atar i thë...
e biduadit, këti cili e nëzitke, thot Allah i të vrafë. Tështash, tash, dëmon, të ngu ti, tash me muqu mu shtetin nga sa ta e diri ku e kanë, të shteti. E tash mu muqu mu e krejtë komplet, e të ka thonë shka me bo, njoni pëjtëne i thot, vraje, se kanë me thonë, bani sabër, ka me dalë zani keqëtat, thot kjo, që kjo nësi atë është ta? Atër Ibni e biduadit thot, kada kada, thot, të mendojnë me logikë qënosh, kështu e kanë pasë, mendojnë me logikë qënosh. Ka thonë shko këshyre. Nëse është që s'ka ndru jetë, liroje. Atar i thotë, më të simi, atar pse refën? Që kam i thonë Allahut, pse refa këtë njeri? Thotë, ja mire mu'minin, aja lajë divijum, po unë e kam dhe me këtë arruj tita, aja s'ka ndru, aja divijuma, aja dalëm mu pëtëti. Atë thotë, që kam e ba? Thotë, ma mirë liroje, vetëm thotë siguroje, a është i gjallë. Atër e thirë migjen e vetë, e thirë migjen e Ahmedit, edhe i thirë njerëzit, thotë Ahmedi është gjallë. Ata thotë zbesojna. Ahmedi është gjallë, thotë zbesojna. Ata thotë në të hinje migja i vetë. Hi migja i vetë, kërë e shepi më Ahmedin, dhe më thonë, të alivanosur, të raskapit nga e rafmja, plagë, thotë gjaku, i shkon të, thotë dhe ju ngrit me falë namazin. Thu që i këndijen. E njani prej rëtarëve i ka thonë, o imam, me gjak i e, me gjak i e. Thot, është falë Omer Khattabi, me gjak, kure kanë therë. Thot, këj ushtari, thot, u që ditë shë. Aja, sa u që prej alivanosmet, ju kujtoj këja adithi Omer Khattabit. Unë i parë në vëzë, kësi krize, aja i ka thonë, me gjak, dhe me kësë kja avdes. Ta shto ekipatës, që shë banë, sigur që i ka ndohë, plët për ulemave. Aja e burgos, e re, e i banë zullu. Mësani i thotë, mështu ka prish abdesi. Qa po t'intereson ti, ma abdesi jem? Adhe ka thonë, omën Khattabi u shfalë me gjak. Nuk është kjo mesele. Ashtu, atëherë, kërë është migja i ti, së është gjallë, edhe është ndosh, edhe i thotë, qka bane? Thotë, elhamdulillah, nuk u përgjigja. Dashti Allahu, nuk u përgjigja. Atëherë e morin dhe e qojnë të shpia. Edhe e më atësimi, jep urdhër që mos më morë më këtë punë. Dhe i thot Ahmedit, ti burgin kime pasë në shpi. Burgun kime pasë në shpi, rrinë shpitane, dhe që të sohët se s'ka ndrujit. Dhe mon, nëse ka mujt me, i ndrojnë, a dhe thot imam dhe e biju, sikur të vdis të imam Ahmedi, do të ndodhë të bela e madhe. Sikur të vdis të imam Ahmedi, do të ndodhë të bela e madhe për khilafetin e Abbasive. Nëse, për më dovezme pas, ra, imam Ahmedi janë konë gati, kitë Bagdadi me Ungrit. Me ungrit në kam, atër e lirojnë të shpia dhe omon, fillojnë pastaj mjekimi e kështu me radhë për e plagëve të mdoja. 28 muaj kanë qëndruhe në burg me pranga. 28 muaj në mes burgimit, torturës, rafjes, kërsnimeve, me vrasje e kështu me radhë. 28 muaj. Atër e vi njerëzit dhe i thoni më Mahmedit, lutu kundër Mu'tasimit. Qoj durë, tash, tash e ki vakti, qoj durë kundër Mu'tasimit. Atëherë, i më Mahmedit thot, jo, të dhune, ja baj halav, për dovej pra shë i ka bo, Mu'tasimit. E thonë, as po lutësht tash kundër Mu'tasimit? Thot, jo, Mu'tasimit e ka shiru filan venin, e ka shiru filan venin, i ka limu musliman dhe dje, e kësë mëra. A mune parë më dhezër, kësi shpirti, smunë të marat. Mua bejtë mëjnë me ba. Qaj mëjnë me pi. Eshtë të marat. Mirë po kjo vëzër është nivelli madh i imanit. Ky njëre ka rej me dorën e vetë. O konë të e mytë. Edhe për çka? Për farthirje. Për diçka që zban me pranua ta. Kurani është fjallë Allahu Gjellë e kryuar. Këtë qka mundë si më thanë. Me gjitha ta ka bo sabër dhe nuk ka bo doa kunder atyre. Atëherë kanë fillu njerëzit me ardhë me e pahe. Ima Mahmedin me vizituhe dhe thot njani prej tasmetuzve, thot hina të Ima Mahmedi dhe i thojsha Mu'tasimin, as më lutësh këndër tina, tha e lezojke fjarën Allahu të bare kjo ta në surën nur, vel ja'fu, vel jesfahu, e la të hibbune, e një gëfirë Allahu lekum. E lezojke këta jetë, subhanë Allah, njështë të gëtonë, lutë, durë mund është biquhe, lutë këndër Mu'tasimin. Edhe për çka e ka thirrë Mu'tasimi, o dhe zë? Për fjalë të kufrë, për fjalë shirkë, për fjalë
devijimit. Ka thonë dhe e lexoj kjo Ahmedi fjalën e Allahut, le ti falin ata dhe le të jenë tolerant me ata. A nuk doni Allahu më ia fal juve? Para më çfarë ajeti ka lexuar? Para më no, para ajeti jo, dhe ju ka thonë njerëzve pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka urdhëruar Abu Bekrin Siddiqun më ia fal mistahid. Edini mistahid që ka akuzuar Aishën, pejgamberi ka thonë falja. E ka morë dënimin e merituar eksumerat dhe ka thonë fjalën e tij të njohur dhe marrë mend kjo fjalë. Domthonë që shkruhet me qitojnë arabët bi uyuni dhahab me atë ngjyrën e arit. Ka thonë Imam Muhammedi, "Wa ma yanfa'u al-muslima an yu'adhdhib Allahu akhaka al-muslima fi sababik." I ka thonë njerëzve, "Çka i ban dobi njerit apo çka të ban dobi tyje? Që Allahu më dënuë vllavin tan musliman shkaku jot." Për kanë të fol? Për mu'tasimin. Për mu'tasim. Ka thonë çka të ban dobi ti, domthonë, ti çka fiton? Allahu më dënuë ata shkaku jot. Pas disa kohrave ndroi një jetë mu'tasimi dhe vjen pastaj vllau i tina.